Korça është sërish qyteti mikpritës i Festivalit të Muzikës Internacionale. Për të katërtin vit radhazi, MIK hap siparin e netëve të aktivitetit kulturor. Ideatorja dhe drejtoria artistike e këtij festivali, soprano e njohur Inva Mula, prezanton aktivitetet që do të mbahen si një buqetë artistike. Ne jemi në edicionin e 4 të MIK Festival, pak na pak të bëhet për ne një pjesë e rëndësishme e aktiviteteve artistike, ku tashmë MIK Festival ka marrë fizionomin e vetë. Për 4 net me radhë, duke filluar nga data 22 korrik deri më 25, qyteti juglindor dhe fshatrat përreth do të mbështillen nga tingujt e muzikës ndërkombëtare dhe vendase. Risi e këtij festivali, ndryshe nga edicionet e tjera, do tjetë edhe zgjerimi i kufinjve rajonal, duke shkuar deri në fshatrat turistik të Kolonjës dhe në mrekullitë e liçenit të Prespës. Ne kemi dashur si vjet të dalim edhe jashtë mureve të Korçës, po gjithmonë në rrethin e Korçës, në rrethin e gjerë të Korçës, dhe na është bërë një ftesë nga kryetari bashkisë Kolonjës. Aktiviteti i fundit do dali përsëri nga qyteti Korçës dhe këtë radhë do jemi në Presp. Do jemi në Presp për arsye se aty jemi në të rrethuar me një natyrë të mrekullueshme e cila njihet dhe ajo shumë pak nga publiku. Pas më shumë se një viti, ku publiku t'i kanë munguar aktivitetet kulturore, artistë të njohur shqiptarë ndërkombëtar do të mblidhen për të dhuruar 4 net të mrekullueshme. Do më bëj një koncert në mes të një liçeni në një ishull. Në këtë koncert do marrë me vete pianistin tim që është kralli im i djathtë, Michael Brody, dhe do marrë një këngëtare lirike që vjen gjithmonë me ne në për koncertin në përbot italiane, që quhet Francesca Carli. Artist nga Greqia, Gjermania e Italia do të performojnë për gjatë netëve të festivalit duke promovuar vlerat artistike.